të thuash që pashmangshmërisht do të fitoj, siç thotë Rama për veten, siç thon opinionistë paguar nga ai për të, po siç thon fatkeqësisht edhe një pjesë e kundërshtarëve të tij, është thjesht pjesë e strategjisë për të fituar. Pra është një mënyrë për të ngritur moralin e patronazhistëve dhe për të ulur moralin e kundërshtarëve të vet. Sikur Rama ishte i sigurt që do fitonte, nuk do të thoshte që do fitonte me siguri. Dhe kush merr vesh nga strategjia, nga loja e shahut deri tek lufta e politika, e kupton që kjo është thjesht një lëvizje e tij në skakjerën strategjike politike. Se sa i pasigurt është Rama, duket nga fakti që nga disa, thua tregues, një tregues është gjithmonë që para zgjedhjeve rritet numri i punonjësve të administratës, siç e bëri para pak muajsh. Pra ka nevojë që të paguajë njerëz pa bërë punë, edhe ja urrit edhe rrogat. Për të bërë detyra propagandistike për të. Sot mund të jenë disa mijëra në punës shtetit që nuk e dinë ku e kanë vendin e punës, që marrin rrogun kot në përndërmarrje shtetërore të harruara nga dreqi, që marrin rrogun kot dhe thjesht bëjnë punë propagandistike, ore çast për Ramën, sulmojnë kundërshtarët e Ramës nëpër rrjetet sociale, ca herë me fytyrë, ca herë pa fytyrë, ca herë duke sharr, ca herë duke markuar, herë tjera duke kërcënuar, si vetë thjesht kësisoj nxjerrin rrogën e tyre të majme. Mirpo Edi Rama është i pasigurt edhe në një tregues tjetër. Po ta vësh re, televizione, të paktën edicionet e lajmeve televizione kanë arritur vërtet nivelin e kohës diktaturës. Rasisht dje po shihja edicionin e lajmeve të RTS2-shit. RTS2-shit. Ngeli telekomanda aty, së s'pun bulonte, ishte pabesueshme Kloti. Mund të kem parë mbi 10 lajme suksesesh të një pasnjëshme të qeverisë në për lokalitete. Në Korç, Lulzon Universitetet, në Pogradec, ku diun, kishim dhurata për një fshat minoritar. Kulmi arritin në Shkodër, ku do bëjë një investim për hyrën e qytetit dhe komuniteti i Rom po i prishte vullnetarisht shtëpit për të kaluar rrugët. Domethënë arrim skena tamam të Korezë Veriut, ku viktima me gëzim shkatron shtëpinë e vet, sepse i qeveria do të bëjë investime. A thashë vetë si ka mundësi më buri dheu? Si ka mundësi që përsërisi në kushte pluralizmi logjikën propagandistike të monizmit? Po të shosht edicionet e lajmeve sot, edhe nga dyshojnë nga vjetra, që ke 15 televizionet që thonë një dhe një. Dikur kishe një që thosit një dhe një, sot ke 15 që përsërisi në kor të një dhe një. Dhe kjo propagandë, bajate, vulgare, e kështu më radhë, është ajo që shërben Edi Ramës, dhe është ajo që tregon se Edi Rama nuk është i sigurt për rezultatin që do marrë në 2025. Edi Rama ka frikë, sidomos nga Lëvizja Bashkë, pra nga një frym e re që lind shoqëri dhe që e merr qytetarin dhe thot hajde shkojmë për te transheve të partive të vjetra. Hajde shohim çfarë përbashkëte kemi ne. Si qytetar pa parti, si ish votues PS, si ish votues PD-s. Ore si njerëz që vuajmë dhe psojmë. Dhe ti shohim interesat tona të përbashkëta në kundërshti me interesat e atyre që janë bërë milioner përmes besimit ton. Dhe Dirama në këtë vlloj vështirësie që është sa politike, aq edhe komunikuese, përpiqet pasaj ta mbuloj këtë nëpërmjet propagandës. Dhe po ta vësh re, propaganda e Edi Ramës, por në fakt edhe disa faktorëve tjerë politik, ngjason shumë me një prej frazave apo ideve të Adolf Hitlerit. Adolf Hitleri thoshte herët, në vitet 20, thoshte ju i duhet folur barkut, jo mendjes. Pra nëpërmjet manipulimit duhen preku le të themi paragjykimet e njerëzve, frikrat e njerëzve. Këtë njëtë gjë bë dhe Edi Rama, vizaton gogol, to do ju vin, do ju marrin këtë, do ju marrin atë. Flet për ne dhe thot, këta janë të paaftë, këta do e shkatrojnë shtetin, këta janë komunistë, kështu më radhë. Dogmatik. A, kupton, pra do që të mos i flasë mendjes njeriut, arsyes njeriut, të mos e bindë, se nuk ka si e bindë, nuk ka të dhëna objektive që të rgojnë sukses dhe qeverisës ti, dhe pra ndaj do t'i flasë barkut të njeriut, frikrave të njeriut. Edi Rama nuk do të bindë më, po do të friksoj edhe t'josh në mënyrën më si thua është pervertuar të mundshme. Ndërkohë që ne në Lëvizjen Bashk për ne ka shumë rëndësi bindja. Bindja përmes argumentit, bindja nëpërmjet arsyes, bindja nëpërmjet të dhënave faktike. Kjo është arsyeja besoj unë që kemi pak shumë pak hapësirë mediatike, sepse jo vetëm guximi ynë për të thënë vërtetën dhe për të prekur oligarkët, po edhe mënyra se si ne argumentojmë është në antitezë me këtë mendimin e kalcifikuar tashmë, që thotë që kjo është më e mira që mund të ketë Shqipëria, alternativa ndaj Edi Ramës janë vetëm më keq, s'mund të ketë asgjë që është më përparimtare
se sa qeverisja Edi Rama apo Sali Berisha. Po, edhe është shumë interesant Arlin se si Edi Rama duket shumë i vetmuar. Pasi shokët, oficerët politik, domethënë që i ka pas që ca që në 2013 në ca që kur ka qenë në opozitë dhe në kryet bashkisë Tiranës, i ka në burg. Disa tjerë që akoma nuk janë burg, janë të, domethënë, deklasuar në sytë e opinionit publik si gjatshka me shok. Ndërkohë që këta figurat e reja, se kjo është pretendimi i Ramës, një partia më moderne, partia më gramatikisht korrekte, partia akademikëve, partia e masës urbane, ndërkohë që po shohim se njerëzit që po i afrohen këta të rinj janë figura qesharake, groteske. Ndërkohë duket sikur askush nuk po don mua të bëj foto me to. Kuptimin që dalë një profesor, një profesionist, një ekonomist i mirë, jurist, thonë që dalë krahë tyre, thotë po do shkojnë Partinë Socialiste, krahë Edi Ramës për ta zhvilluar Shqipërinë. Njerëzit që dalin krahë tij janë njerëz qesharak, domethënë. Këtë kuptim kjo po e rrëzon edhe këtë mitin e Partisë Socialiste si një pishë elektorale që gjeneron pafundësisht njerëz, figura, fytyra të reja. Ke parasysh titullin e romanit Kadares, Generali ushtrisë vdekur? Edi Rama nuk është general, është një lloj drejtori dhe ushtria e tij nuk është ushtri, por është një grupim të burgosuris. Kështu që nëse dikush do shkruaj ndonjëherë një libër për Edi Ramën, do ta quante drejtori i burgut apo shefi i burgaxhinëve. Kuptimi se shokët e tij më të ngushtë janë njerëz që ose janë burg, ose janë hetim, ose janë arrati, ose janë në pritje të thirrjes nga spaku për të dhënë llogari për korrupsionin. Pra është njëri vetmia e cilit është produkti mënyrës së qeverisjes. Dhe është, le themi, një lloj, po ta veshë pas, është një lloj bande hajdutësh, të cilët po i humbe dhe ai minimumi solidaritetit mes vetes. Ke parasysh Arben Ahmetin që hedh Romuzën nga Zvicra, nga Lugano. Nga Zvicra. Ke parasysh këta të burgosurit, këta të korruptuarit e tjerë, si Dakoj apo ai Koka, që duket sikur janë prag të zbërthimit vetes. Çfarë tregon kjo? Që kjo bandë hajdutësh me krye Edi Ramën ka humbur dhe atë minimum solidariteti që Platoni thotë e ka çdo bandë që të funksionojë. Platoni kur shkruan Republikën, Klodi, thotë që një minimum koherence ose ideje të përbashkës duhet ta ketë edhe një bandë hajdutësh. Se ndryshe nuk mund të kenë solidaritetin mjaftueshëm për të vjedhur të tjerët. Nuk flen dot rehat sepse njëri mund ngrihet nga gjumi, të vrasë shokët e vet dhe të vjedh plaçkën. Pa edhe një bandë hajdutësh, për të funksionuar si bandë hajdutësh, duhet të ketë një minimum solidariteti. Dhe Partia Edi Ramës për disa vite ka pasur solidaritet midis hajdutëve, që vjedhin shoqërinë, por ruanin njëri tjetrin. Tani, me përballjen e tyre me drejtësinë, ky solidaritet po fragmentohet dhe Edi Rama ka shumë frikë se ndonjëri prej tyre mund të flasë. Më kupton? Dhe kjo e shton pasigurinë e tij. PS-ja duket sikur është unitare, por është unitet fals, është një unitet në dukje. Është një parti e fragmentuar në grupthe hajdutrish, pra grupthe njerëzish të korruptuar që kanë krijuar klientelën e tyre, që përkohësisht pranojnë pushtetin e Edi Ramës, por Edi Rama nuk u ka besë atyre. Sepse përveç pse po shqelmojnë njëri tjetrin dhe po çojnë njëri tjetrin drejt burgut, ekziston frika në sytë e Ramës se për shkak të rivalitetit të brendshëm, do një prej tyre do të ekspozojë edhe shefin e madh dhe pastaj bashkë me shefin do të bjerë e gjithë ngrehina korruptive që quhet sot Partia Socialiste e Shqipërisë.